Kultivimi trëndafilave në oboret e shtëpive është një traditë e hershme e grave dhe vajzave në fshatin Pojan të bashkisë së Maliqit. Floreta Zace, banore e këtij fshati, ka një jetë të tërë që merret dhe kujdeset për trëndafilat. Në oborin e banesës së saj gjen të gjitha llojet e ngjyrat e trëndafilave, ashtu siç i gjen në shumë banesa të këtij fshati, i cili nuk është më shumë se 10 km larg qytetit të Korçës. E kam traditë nga nëna ime, më pëlqen sepse me një trëndafil, në një eveniment, dashurie, të rinjtë, duke dhuruar një trëndafil të dashurës, e gjë shumë e bukur simbolike. Më pëlqen t'ju bëj zmetin, t'i vadis, t'i prashit, sipas asaj që flasim me gjuhën e fshatit. Çdo më tani uri shumë në koka dhe më pëlqen, janë si fëmijë. Gjatë kohës ku bëhet krestitja e trëndafilit, unë në atë kohë marrë pres nga ato që duhet të kem, ose marrë tjetër nga një familje tjetër, një ngjyrë tjetër, dhe i veni povodhe, themi ne, gjatë kohës të dimrit, i vem në të dhe sa be pranvera, ato kam të duar të qetë, të dalin të bulzat e tyre dhe është kjo që është dhe me dashurit të madhe i kam shumë të shirë dhe shumë qekë që t'i ke. Floreta ka ushtruar profesionin e mamis për rreth 40 vite, e tashmë që është në pension ja kushton gjithë kohën e saj trëndafilave, duke i trajtuar si fëmijë, ajo i përshëndet dhe përkëdhel ato çdo mëngjes. Kam qenë mami. Ja marr me fëmijë dhe më duken edhe këta si fëmijë. Gjë e bukur, stresin që ke, një mërzitje që ke, me njëherë detyrohesh që të dalësh dhe të përqesh këtë ambient, kaq të bukur. I përkëdhel, ju thjen flet të bukur, afert, dhe ato më duken sku ato më përgjigjen. Domethënë që siç na do të duam, më thon. Dhe vërtet, ju bëj thirrje të gjithë njerëzve të kenë këtë ndarje. Le të kenë se është një gjë shumë e bukur, një nuk di çfarë të flas, nuk gjej gjë fjalë të bukura. Është një gjë që të qetëson me kuptimin e fjalës dhe të jep dashuri. Për të vijuar këtë traditë të bukur të kultivimit të trëndafilave në oboret e banesave të gjithë fshatrave të njësisë administrative, me rreth 18.000 banor, me iniciativën e vetë komunitetit, Bashkia e Maliqit organizon festën e trëndafilave, festë e cila mbledh të gjitha anvisat e Pojanit dhe fshatrave të njësisë. Komuniteti Pojanit, shkolla e këtij fshati, pjesë e fshatit, aktorë të njësisë administrative, kanë menduar se Pojani ka pat prej vitesh në traditën e saj, familjet e tyre, trëndafilat në për banesa, në për oborre, e kësaj ne jemi bërë mbështetje për ta quar më tej, jo vetëm duke u mbledhur e për cilat të frymën që sjell Beari, që sjell Vera, por në fund fundit e për ta shtuar më tej, ndaj edhe vetë Bashkia e Maliqit është bërë pjesë me kësaj nisme, edhe duke shtuar dhe mbjelljen e trëndafilave në çdo shtëpi, në çdo mjedis publik. Qëllimi i organizimit të kësaj feste është që tradita e kultivimit të trëndafilave në përobore të shtrihet edhe në mjediset publike. E nxorëm këtë festë luleve për arsye që i gjithë populli edhe gjithë shtëpitë të japin një prioritet kësaj feste, nuk është thjesht që të mlidhemi të bëjmë një festë, por është një sqarim i madh për të thënë popullin çdo vit të mbjellën nga 2 lule, nga 5 lule që fëmia kur të dalën nga shtëpia të thithin një oksigjen, të thithin në aromën e luleve dhe gjithmonë ka një zhvillim për mua se prandaj e bura festën e luleve që ti shërbeje gjithë komunitetit, gjithë familjeve që lulja është shpresa e të gjithë njerëzve. Gratë dhe vajzat e Pojanit jo vetëm që kujdesen për lulet në oboret e banesave të tyre, por ato përdorin fletët e trëndafilave edhe në gatime. Në këtë fest nuk ka munguar likeri dhe llokumet e përgatitura nga anvisat. Është traditë për fshatin tonë. Çdo lloj lule, në vazo, në lulishte, po sidomos trëndafilat i kemi tonat. Kemi shumë lule në obo. E kam shumë të bukur, shumë trëndafila, ngjyra ngjyra, karapila, mëllaga. I kemi shef. Është bukuria njërës të shiojmë, i bëjmë, ulem, i pim kafe, knaqemi. Unë bëjmë që e vogël që trëndafili ishte aroma me i mirë që mund të ndieshe në për, sidomos më shumë në likerërat, ishte shumë e mirë, dhe në lokumet. Festa është shoqëruar me një program artistik përgatitur nga Qendra Kulturore Dhimitër Orgocka në bashkëpunim me Shkollën e Mesme të Bashkuar Pojan. Kjo është hera e dytë e organizimit të kësaj feste të veçantë, iniciuar 4 vite më parë, e cila rikthehet pas 2 viteve të pandemisë, me qëllim për të shndëruar në një festë të përvitshme për të vijuar këtë traditë të bukur të kultivimit të trëndafilave e për të gjallëruar jetën artistike e kulturore të zonës.